shumë gishtrinjit, a mund të shkaktojnë këta? Nuk ka lidhje me atë. Nuk ka të lidhje. Parkinsoni nuk është sëmundje periferike. Parkinsoni nuk vije për shkak të nyjeve ose për shkak dorës. Që të zhvillohet, e lëviza dorën në këtë formë? Po. Kjo nuk është lëvizje thjesht. E lëvizje thjesht është kur e shohim. Mirë po, ideja fillon në korën e trunit për me lëviz. Mandej kalon në ganglionet bazale, të cilat preken prej Parkinsonit. Prej ganglionet bazale kalon në trungun trunor, në trunin e vogël, edhe në fund vazhdon të muskuli efektor përmes palcës kurrizore për me lëviz dorën. Po mundohem sa më thjesht me shpjegu. Një prej hallkave të lëvizjes, një prej hallkave motorike janë ganglionet bazale. Aty është një hormon ose një neurotransmiter që quhet dopamina, ose substanca zezë, ndryshe quhet substanca nigra, ku dopamina mungon te ai region, edhe për këtë arsye shfaqet Parkinsoni, kështu që s'ka lidhje me lëvizje durve, me ato gjëra. Këtë problemi është lart në kokë.